Kushërira të qmendurat të mbretëreshës së Elizabeth. Ato u fshin sepse familja mbretërore nuk donte të zbulonte të vërtetën. Disa mendojnë se ata lanë duart me to, sepse kishin lindur me probleme mendore dhe normal ishin një rrezik për kurorën dhe askush nuk duhej të dinte për prejardhjen e tyre. Fati kushërirave tashmë ishte i shkruar. Nerissa dhe Catherine Bowes Lyon ishin motra. Ato kishin çrregullime kongjenitale dhe ishin shtruar në një spital psikiatrik. Askush nuk e dinte origjinën e tyre, derisa u zbulua e vërteta. Prejardhja e motrave u zbulua nga regjistrat dhe ata mbetën pa fjalë, sepse ishin kushërira direkte të nënës mbretëresh. Mjekët e spitalit vrapuan më njëherë për të lajmëruar familjen mbretërore, por përgjigje e tyre i befasoi. Kurora i tha se për ta nuk ekzistonin, dhe kur lajmi mori dhen, kurora premtoi se do të angazhoheshin për t'i ndihmuar, por me sa duket nuk ishte kështu, sepse motrat patën një fund të panjohur dhe u ignoruan derisa mbetën gjallë. Sipas shtypit, Nerissa iku nga spitali dhe nuk u pa më. Dhe kur gjithë kombi mësoi këto histori, mira njerëz kritikuan ashpër aristokracinë dhe askush nuk do të mësonte më se si përfundoi kjo histori. Mbretëresha ishte shprehur se do të kujdesej për Katerinën dhe do t'i bënte vizitë në spital, por kjo nuk ndodhi kurrë. Pas disa vitesh, varri i Katerinës u gjet në një vend të humbur. Në gurin e varrit kishte diçka të shkruar dhe disa numra serie të çuditshëm. Ka nga ata që tregojnë se motrat u ruajtën në një tjetër spital psikiatrik, sepse eliminimi tyre mund të bënte bujë dhe aty brenda ndejtën derisa dhanë shpirt.